Shkurt, qysh ko bo arrit marvesha për qeveri të re? Kush? LVV, PDK? Prognoza ime që thash Albini ka shansin historik mës me lëshu pushtetin, po e ka veç një rrugë. Veç PDK? A mendon që kanë me arrit? Më falë, letë del Albin Kurti edhe letë më tregon me argumente, me fakte, qka është LDK-ja ma e mirë se PDK-ja. Kur kam bashkëpunu shumë vjetë? Jo, po, ata gjithdo të mirë. E qka gjithë si mas të je shkurt? Qeveria ma stabile që ishë bo, për të mirën e qëti veni, ishë konë me, më thonë për shemull Albini, me lajmë ha, apo shkon me ndërmjetësu të kadria, edhe ma mërmendja që kam qaqë pushtet edhe fuqi morale të kadri Veseli, edhe të Partia Demokratike e Kosovës, edhe mi thonë që hajde, letë bëhet një qeveri stabile, letë audhejgjë vendin, dhe letë e banë kënë një kontrat me kadri Veselin.